të luajtur mbaroi iktutje. Ti nuk do ta prishësh misionin ton thjesht për të kënaqur egon ton të qesharake. Po dëgjove? Shumë qartë, Shef. Unë do të vazhdoj sipas planit tënd si një qen i mirë. Është lëvizja ime. Por vetë dy letra me fytyrë poshtë dhe mbyll radhërtime. Vërtet? Çfarë ndodhi mjerimi tim? Wow! Ky moment me siguri është plot me surpriza. Mos ka goditur ndonjë mur, primo? Ndoshta ai është duke bërë ndonjë lloj kursi. Akiza ka të drejtë. Përfundimisht tu ka diçka. Çfarë po planifikojnë ata? Primo dy letra me fytyrë poshtë dhe ta quaj atë një radhë. Çfarë po planifikon ai? Nuk ka nevojë të tregoj mëshirë. Thjesht nxito dhe më sulma mua. Cila është strategjia këtu? Kjo ishte. Çfarë do që ata të jenë duke planifikuar ka të bëjë diçka me aftësinë e veçantë e aurës së pafundme. Le të themi se kur aura e pafundme merr dëmtim të mjaftueshëm, ti nuk do që të jesh në ndonjë vend afër saj. Ne duhet ta shkatrojmë atë letër. Leo, shko merr tabelën e ndalesës. Në rregull. E shikoj. Pra ajo letër është shet si çfarë do lloj gjë që ai planifikon. Është radha ime. Unë vendosi letrën e fytyrë poshtë dhe më pas aktivizoi kurtin bashkimi zanor. Kjo letër më jep mua fuqinë për të shkatruar një letër të shfaqur në zonën tënde të magjisë ose të kurtit të çfarëdo lloj përbindje bashkues. Kështu që thuaj lam të mirë aurës së pafundme. Unë mendoj se ata na kanë kapur. Ajo nuk do të jetë aq e thjeshtë. Unë aktivizoi letrën e kurtit rojtarën e krijuar. Duke hequr aftësinë e veçantë të përbindjes tim këtë radhë, unë gjithashtu mund të pengoj shkatrimin aurës së pafundme. Ai po priste të çmontonte makinerin perandorake në mënyrë që të mbronte kursin e tij. Je i dëshpëruar për të mbrojtur atë letër apo jo? E po mendoj se do të heq qafe ty atëherë. Kur makineria perandorake është çmontuar, ata nuk kanë pikë sulmi. Kështu që dragoni ju dikuq poshtë makinerin perandorake të pafundësisë. Jepi goditje flakëruese e shpirtit. Tani aktivizohet efekti aurës së pafundësisë. Për çdo 100 pikë dëmtimi që unë mora, ai fiton një numërues. Më pas, unë aktivizoj efektin e burgimit të përjetshëm. Duke hequr një letër nga dora ime, unë duhet të dërgoj një letër përbindëshin në varresat e mia si një letër magjie dhe ta vendos atë me kokë poshtë. Ai ja doli! Gjek!